Nëse Serbia nuk kontribuon në stabilizimin e situatës në veri të Kosovës, do të vendosen masa ndaj Beogradit, ka paralemruar Brukseli disa dit më par. Reagime e zyrtare në Beograd e ndë nuk ka, ndërsa njohësit e zhvillimeve vlerësojnë se masat e bëhes ndaj Serbis janë të mundshme nëse gjukohet se ajo është burimi tensioneve në veri të Kosovës. Në Evropë mund të ndjetë një loj zhganimi me mos bashkëpunimin e vazhduashëm të servis dhe punën e saj për të minuar një pozicion të unifikuar politikë evropian kur bëdhë fjalë për Kosovën, por edhe me problemin e Ukrajinës në të cilin Serbia ka qëndruar në anën e atyre që minojnë unitetin evropian. Dhe nga viti 2008 e shpale e pavarësisë të Kosovës, kemi pasur angazhimin e vazhduashëm të servis për të mos u arritur uniteti evropian. Bëja dhe Amerika presin nga Serbia që të lehsoj pjesmarjen e Serbve në zgjedjet e reja të përsëritura. Ali, more që se reshi bak... Ka pa qartësi, por do të duhet të zgjedhe që është e formimit të një qeverisje normale lokale për më zgjedheve lokale dhe zgjedhjet e vetme që mund të qojnë në qeverisje legjitime, çfarëdo që, që të thotë kjo në këtë rast, janë ato në të cilat merr pjesë lista serbe dhe do të duhet të ndodhë që edhe Beogradit të pranojë pjesëmarrjen në zgjedhje dhe që Kosova të pranojë ato rezultate zgjedhore. Paralajmërimi i masave të mundshme ndaj Serbisë vjen pas një letre të deputetëve evropian e që zhihet si shtrembrimi që bëjes nda i qëndrimit të bëjesë ndaj Serbis, si pasoj politikës e saj dhe i hapave të përendimit në lidhje me Kosovën.